Hola, mi amici, come stai? Sono GameCost TV. Quen ju përshëndes. Siç që keni parë në titull, po i qita syzat se ky ka syzat, unë i kam syzat. Po unë jam terë, kësë është në terë, kjo është atje, dika në plajsh, po ju e keni pa skoj, unë e shkruva skoj e këtu kaui, prit, ti hek qëta syzat. E tash. E kena hek ujnë, krejt komplet prej Los Santos, po thëm krejt komplet veç që tonë ku e mune, veç e kom pa që u hek uj edhe nuk jom shku kur ka heq, du me thonë vendet, nuk e kom eksploru, as nuk jom ka di qa ka, po bash po du mu befasu me juve, qka përna pret. E kom helikopterin, mas pari, kur e kom marrë helikopterin, jom shku drejt kështu, ma lergë edhe m'ka ra helikopteri, du me thonë fails, po bëjka me hi, po që tona po bën. Na po ngjite me njëherë ashtu si që shëshiri deri që tu mdo këti zhdup me kon uj. Që i këto gurë t'jën të ra. Që ato në ma fails, dona me shku veç dona me eksploru vende vende që ka. Për shambull që tu qërë dona me shdryp me këshyrë që ka. Mirë helikopter t'i pretëm që tu. Unë që ta zhvi. Hajde. Këtu zakonisht ishtë duft më konë ujë. Po që këtu s'poshojmë kur gjo heq. Përveç do të drasave. Që ku jenë drasa? Që unë gullë drasa. Që s'munde me shku ma. Munde me shku deri të ku shojmë me sy atje. Po ma fell si shahi. Që si të sende pak. Aha. Që anisi. Këtu ma fell si shahi, si po janis mu bo qështu që hije më blokon, që di që është së bloku dhe ishtash, po deri që tu shkojmë na, sa mundem me shku, unë s'di që a kam për cilë vloh, qështu që o glitcha që ka është, po him na, pe marim helikopterin me njëherë, që e këtu për shambull që sa bukur, po është, që për shasin i kuni shpel, që ka ka jo, që ka mund më kone jo? E, po na e eksplorojmë ato. Nuk shkojmë na piktuit pa hi. Pa hi dika. Vende ma të mija du të me hi. Mos të mprej ka jo. Me më vro. Që kjo po ma bitë se po bot hi e krejt. Nuk di që ka është. Oh. Ka me hi këtu mirë shumë. Interesant. Që ka jo këto? Me hypë në fleta, që to... Që ka jenë këto vla, që a i kanë bëa dhe to së shishin asë kur që. Ej, unë sa arë jom hi që të ndëroj kur s'kom ditë se o kjo këtu ej, me pa ditë isha hi. Lëtë po shkojmë tash, për të vesti janë ndëroj këtina pamin se kom ndëru hiq. Hadë diqka, hadë që shtu që a këtlojmë. Hadë hypë që tu. Isha Allah është helikopteri aty. Tash do na me shku te ato vende tjera. Normal. Që kjo hi e po më tut kur po më vjen për mbi kry. Nuk di pseve që kom një far tute. Hyp. Hyp. Nëse s'mund është me hyp e marim na helikopteri me njera ku së ton këto të mlaja jo ne ku. Që ylli. Ylli detit. Po shkojmë drejt atje. Me këqyrë që ka, mos po mundë me gjithë diqka. I jepim një gjirë rrëth në mrëth. Mu po më pëlqenjë që sësa në me eksploru. Nuk di, vetë më rronë mend, thash hajde një mend të heki një detin edhe të këshim që ka. Ti u kalujem qështu që e përmbi. Që tje ku o fail zdona me shku. Kur gjithë s'po shoj interesant tash për qëtash. Këto ishin duft me konë kishe mbjoj. Kur gjo heq. Asgjë. Interesante që. Ha. Që një me kjo. Ky sandi qëtu që. Ndo këtë jom po 25.000 qëtu i kum pa gjeta zdi qka. Një video që i kum pa bo. Po zhrybi me. Helikopter. Rriti helikopter qëtu. Se na vinë shumë shpejt na vinë ti. Se mund gjitë nëllë.
Batu Imran avevo venito a nasso i medoni. Sko kur zhjo këtu poshtë, ne të zbon me hyp. Që shtu që që navin. Ha, ro, delfini. O, delfin. Fal. Fal, po s'kam që ka me të bo, mundove me. Ho, që shkam dri dhe gjistik je. Kur po hyp i qëtu më bita. Këna është atu në tu. E para herë me pa delfinin. Në loj. A dhe përshkojmë të neltre. Do në me isë tash mranda shtu. Po nëse i mranda shtu që është do të me dalë për këtu, që atë jo problemi. Ha, i mora 25.000, apo një me, që të ku kanë ku 25.000. Këtë ku marua e qanë të me 25.000. Ku... Që është me dalë tash. Ra është mranda. S'kem që është me dalë tash. Ka kur zhjo heq. Kur zhjo heq interesant. Ton kjo e. U do kja ty prej afshit. Shumë i vogël. Pra me ndo me gjoj dikush qështu që si cisterën e mranda. Ski që shme dal. Për krejt ata që kanë pas qef me dit. Qa ka për fundi ujt që. Shumë fellësht. Qëtu ku është kjo barit e nelë të këshu i shduft. Me kon uj deri aty e ku. Qa ka këto në interesant. Që ma hien 4 ore në bideti. Më të shkoj ma nalt. Ma thell se. Nuk po mundet me të dru po bjen. Që ka që është taman me shku. Nëse shojmë diqka. Interesant e normal se. Atërojmë posht. Ere e studiojmë. Qa të venë që e këtu sa? Sa fele. S'po di tash a është krejtë që janë i pa ujë. Qa qa. Se mi ja fut. Me aeroplan më së ma mirë. Qa po hek deri së pëqet grafika. Po qa. Asgjë interesante. Diçka që na shtin brenda me eksploru. Mundet diçka me... Oh, ha, gjetëm diçka. E gjetëm aeroplanin, që të aeroplan. Se kom di që është tu. Por që të aeroplanu ke kom dit. Bravo. Dalë mërë mua helikopter. Qërë edhe paska kap, ndrysh krej që të aeroplan e. Që e motori. O, pe që kjo hije apo na përcil. Mos na përcil o hije. Që e... Turbina. Ndrysh ka pas, e ka kap qëta. Pa që kjoj aeroplan është në është ta një prima djetrave qëtu, që veç që një qëfar felsi është, ku. Po mdo këtë vetja si kur botën e qudirave, i vogël, tonë këtë sende. Mos ta shkeli fari rishi, së ta në përpritaj me nëzirë gjilpona, unë për një herë, për një me pa ta shkeli shumë herë i rishi në deti edhe muj mi u thonë një 4-5 ditë jë ndhim të shumë të noja. Së këtë zënim prej ka to gjilpona të hiq, bëdë një milion aty, në 3-4 ditë. Bas 3-4 ditëve ato vetë dalin. Që e hypëm qëtu. Që kjo aeroplan, o shumë ka erë qëtu. Se o kjo kështu e ajë majën atje nëllë. O, mësë. Që ja gumen, një gumë aty. E, tash me pa mujt me dek, isha dek, po s'po mujt me dek. Vendi i përna interesant. Guma. Që
ci vuoi creare? Si usci per e ci tu un doge ti na conti ci chiamo ma popò ci tu un doge ti na conti video ne calium ci sas esnat ai ho ca ai ho ca con chiamo shtylla te aeroplanit ose është ai aeroplani tjetër po çka s'u kam kujtuar çka kam rënda çen shumë vë Persit. Mranda pas ka veç Persi. Po shko pëndrojmë vendina. Me një herë. Ku, qërë një këtë felsi e. Ku. Helikopteri na vynë edhe. Pjepim me një herë. Një pjesë dëna me eksperu veçet unë. Që oni du me thonë. Pishtë uj dëna me orë. Deri shu Ta na tjetrin video e bëj pishtuit Par 2 Tjetra unë e eksplorojmë Atona Ta shkëtona e kina po Një aeroplan Full korozion E kina po edhe aty ku i kina gjet 25.000 dolar Edhe qëtash Janë ato një Sende tjera Shumë fail shtu me njere Së ka e kap grafika që a ashtu Ta shkëtona dika u kone dhe ufo ja Para fërsisht E dika është Ma ne do këtë është ose këtona Se ufo ja su kone mërë që ka që shumë fel në do këtë Ndëruj Ku Oooo, që u ne? Spo qelit grafika, spo qelit me njere Ha, gjetëm edhe një send Qo kjo mre? Vesh më së më thuaj se kjo është ajo A, edhe një aeroplan, po Edhe një aeroplan A dhe mo ndalu mëre helikopter A në që mu ka dopë në fillim kjo Ajo kapsula, që shi thojnë kapsula, po kapsul Ajo kur shkojnë këta NASA Jasht tokes edhe ka të kthejnë E kanë që si Qështu që ajo në mojët raketës që të qkapit edhe vjen Vjen poshtë që ajo mu ka dopë si kapsul United States State Aeroplan Ja, të që kjo aeroplani në konë të aji Që jo koni Ka me korozion si në kun Këtu më doket është një kalash edhe një bombe Po së kam kujtohet tash Cilin një vend Tëm këto sende Në qëtu vla me hype edhe me ka përcy Po i mranda tash Qëre rriqin Vë me shkel Pa që ki Pse së qelë që kjo rëpten Pse si e qelë ej O zët një Do shë më konë qëllë pisa këtë që kështu Neshe që këtë copa aeroplani qëtu Copa e fun... Krejtë në basë që e ka aeroplani është A mund dhe me hypë në të E dhe me këshyrë pineltit E dhe kjo gëta ka njerë kur këtën Ja së mund në që që ku jena hypej piktu i dëna me shku shumë interesant kjo video nëse ju pëlqen më saroni me prej klajk që ta helikopteri kur e kryin atë misionin është që ku i pas ka pjesë tjera mirë dy aeroplana ato që e ka kap korozioni e para era që pësho adë po shkojmë me eksplorimin edhe që ty në vesendeve qëtu që do në me bo me grava motor në ndërdeti bre
Se što c'è Xperon, sende! Peshqit po bin, piqët ujt. Ku, halal i kofë që ti moderi që e ka bo qëto, që e ka shpraz ujt. I shojm shumë pjesë që kanë bet për aeroplani qëtu. Së zara ki edhe më njësë. Shkojmë pak më nëllët. Edhe për këshirim për nëllëtit. Që e ku gulli. Që mëre më budal mëre. Që. Që ko ka që kjo. Ullësit, ullësit qëtu e nërë. Që ka s'ka këtu në. Që edhe këtu e në kun. Këtu e në kun kër u kun uj. Se kështu pa uj si në kun kur që qëfar në gjyra të mira. Me të knaq. Kejt skeleti i aeroplanit. Kjo është asi i madhë. Asi i ullëtarve. 500 ullëtar plus. Ecëm edhe njere në eltë. Edhe një eksplorim shkurt. Edhe heci për Zvicër. Të najlojmë pjesën e dytë për atë pjesën e dytë oqeanit atona rrëthëm rrëth mapes. Du me thonë këtu i kena gjithë dhe sende interesante si që shëshini Rockstar Editor. I ka bo shumë që to tunelat vogla. Një 4 a 5 i kumpa. A 3 i 4 së kënë dhe djezve. Që pun pëlqen. Si krejt e ka bo si natural krejt. Ta shkëto në dika i shduft me kon edhe diqka. Nese s'ka s'kem qka me bo. Që në vetë sa fel është këtu. Që më ka di sigur. Që e ufëja, që e ufëja, miro, miro, e gjetëm, e gjetëm. Balko ka fele. E ufo, atë ka shku në Ermendja se vjen dikush me helikopter të ti, ej. Nalu, nalu. Nalu shu. Nalu. Mirë. Qërëni. Wow. Koka kvalitet. Hekër. Që e ufoja. Që të shqip ka zdip se i ka qit armaturës nëll. Edhe krejt sendet në qëtë unë. Po atona ka aeroporti si më konë. Që s'po bon medal. Po kur e bojmë pjesën e dytë e bojmë edhe atona me shku ka aeroporti. U fund tash po shkojmë deri. Edhe pak në kam betë. Dona me shku veç deri të që kjo pika qëtu. Edhe për pjesën tjetër vazhdojmë atona edhe shpresojmë që do t'a gjejmë edhe atë bunkerin që e na afru. Shpresojmë që do t'a gjejmë edhe dësande tjera. Po këtona këton atona mdo këtë jonë edhe tenkat. Po mos shkoj une që ka që fel. Ma mirë këthejna kështu pak në eltë. Se na është ta mundu me po adhe diqka në eltë. Interesante. Po, mo nuk ma merë mendja se ka diqka. Që, opet edhe një asit tuneli. Po është pëshirë. Mos të harojmë 100%. Ato jo mi bindun se nështë ta kena kalu edhe diqka. Që nuk ka fort interesante. Po nështë ta ishkon mirë me gjetna. Po e gjojmë na. Ka daldale krejtësene që që. Këtë sende që na interesojnë. Që këtu jena veç erdhem deri të gjysa e mapit. Po na tonë kur him atona i him komplet deri të aeroporti, deri të Luna Parki. Prej që aty që ja kem nis deri që aty dona me ardhë. Pjesën tjetër normal. Ha, e gjeta dhe një anje. E gjeta valoa. As nuk e. A të thash se ka diqka bre qëtona, ju thash.
Čia, Rosi balėnė, kuo skumdyčia kosi, asi balėnė vrasis, asi bardas dičiošt. Man interesat po vieme počet balėn, čia kuo. Pritupin to po drill. Čia. Oh, čia po drillai. Nini. Nini. Kaš. Nini. Kau čia žaga drilai. Čia da čia nije, wow. E džete me da nije nije, kjo šumir. Šumir. A dini ju se LSD sovjet me paljujt. Gëto, zdi e kësha gjithë që ta nije. Shumë interesant po mirë. Hyp, more! Shumë ka era, dhe kjo anije. Kur kishim mujt me kap që ta nije me qit jasht. Me atë helikoptera ta provoj, more. Shumë është e vjetër kjo anije këtu. Ku me ditë që shufundos kjo. Jo. A, që është fundos. Dikush. Që ta shë eksplorojmë na. Kjo anije. A pëshe se. Ose unë gullë di ka farë guri. Ose e ka bombardu dikush. Asinin detë se ja ka lëshu granatë dhe e ka kop. Këtu ja ka qo. Shtyllat kryesore. Edhe unë bu shuje dhe u fundos. E gjetëm. Shkrujni aty, shkrujni shpejt. Po shkojmë edhe pak, edhe për përfundojmë këtë video. Shumë interesant është kjo. Une edhe një jetë reale kom qef me eksploru. Hadë e brej hypë qëtu. Kom qef me eksploru shumë sande. Edhe bas që s'po mujnë një jetë reale, s'po mjepet mundësia mi gra helikopterit me eksploru sande. Këta aja është ma e mira për këto sande tana. Qërë një kuri, qërë edhe njëra si balene po bjen. Kurse kësha ditë se ka balena dhe delfina, gjithë ku mendu se veç qëtë peshkaqene kanë bo. Qërë edhe një balen, a që së mra për minë helikopter mu me bo salat. Qa po shijet këtu? Së pas ka kur gjohë hiq mo. Du me thonë deri që tu e në ardhë. Edhe pak në vynë me ardhë dhe o, nen, veç e kena kalu muafi. Mirë. Ha, veç mu së më thuj se u konë ndërdeti që kjo. Mo! Ja, mërë, s'ko ka konë. A u konë ndërdeti, mërë, kjo? Po si shkon pëma, ti shkon kjo ndërdeti. Po ndo këtë dërdeti u kone. Së të di së kam kujtojt. Ja, së kone dërdeti, ja. Ishull këka. Po thash pëse ka kap. Ja, taman, taman po. Po thash qka u bo kështu se ka kap. Ka rëzion u kone far. Ku, qërë qëtu. Ku me di që ka ndodh. Nesip të që kjo. Dikur, trafik. Po i pas kanë. Thëj gjomat. Që i bubat, mizat. Qa ka mrenda, apën me hi. Me këshyrë qa ka mrenda. Së pas ka kur gjo. Nëjse përfundoj video për këto. Nëse ju ka pëlqy, po du me pasaj ju ka pëlqy edhe përvazhdojmë pjesën e dytë me këto. Arpe kini like-in, shihemi të nashme.